Unë eh, sot në fakt dua të kërkoj një falje. Dua t'i them uh, më fal gjitonit tim që i bërtita një herë për vendin e parkimit. Edhe ja dhe pse ai nuk është këtu. Do ishte shumë gjë e bukur të ishe këtu. Po është faji im, më fal. Bravo. Po ça të bëj, më humbi durimi. Prap, s'ka justifikim. Dua t'i kërkoj falje atij djalit të lagjes që ia lashë makinën dysh. Bravo! Edhe ai donte dilte nga parkimi, po unë e kisha me nxitim. Edhe po prap s'ka justifikim, më fal. Dua t'i kërkoj falje atij kamarierit që ishte shumë i stresuar te puna edhe mua s'më pëlqeu shërbimi i tij. Po nuk është faji i tij. Është faji im. Më fal. E dua t'i kërkoj falje të gjithë shqiptarëve që nuk Rroftë dashuria!